falenderoj të gjithëve e kam shumë shumë të vështirë. Nuk e besoja deri në fund se do vdiste. Lyja buze dhe habitëshin ato mjeket infermierët, se nuk besoja. Vetëm ditë të fundit e shinja që me zimër të frymë. Me gjitha të dhe ditën e fundit prapë se besova. Mendoja sa i do jetonte. E donte jetën në gjithdo grimës të saj. Me thoshte hiqe perdën, du të shofrezet e dritë, e djelit. Edhe e hapja perdën. E ndriqonte pjesë pjesë e dritë e djelit. I thoshe më duket, ti duke besu natyren, po këthehesh në gjakun tëndë, është bektashizmi, sa to besojnë në gjithdo gjë, në fijen e barit, edhe në fijen, edhe në gurët, edhe në krimbat, në gjithdo gjë. Prandaj unë, kam një detyr edhe më të vështirë, prandaj duhet bëhem e fortë. Ka lënë shumë gjëra. Unë duke i pastru kostumin, i kam gjetë bloqe me aforizma, me gjërat vogla, me mendime, në parlament, në kudo ku ulesh, në kafene, edhe këto kote fundit, zgaraviste, i kërkoj lonës, shishën e bojës, edhe pompë tha, se do të shkruj me këte stilografin. I nda u gjithë në për stilografet e qmuar, stilografet tjerë, çakmaket, një qese të tërë, edhe qelsët nuk mi tërgonte, ja gjetëm tani, se to se do t'i marrë se zdihit se ku i venë. Po jo, dritro, do t'i ruj, të gjitha do t'i ruj. Ju premtoj të gjithve, dhe unë do punoj, që ti nxjerr gjitha to që i kalën dritroj. Çdo gjë, ju falenderoj.